Presidenti Amerikan Barack Obama nuk është i kënaqur me gjendjen e ekonomisë të Shteteve të Bashkuara. Dhoma e ulët e Kongresit duhet të aprovojë shkurtimet e taksave për klasën e mesme, që përbën 98% të kontribuesve amerikan, ka deklaruar zëdhënësi Shtëpisë së Bardhë. Sipas Jim Carney, që ka cituar fjalët e shefit të tij, kjo do të jepte siguri dhe do të ndihmonte ekonominë të rritej më shpejt duke krijuar vende pune. Administrata amerikane aktualisht është e angazhuar në mbështetje të programeve që ndihmojnë pronarët e shtëpive për të bërë ballë angazhimeve financiare për të qëndruar në banesat e tyre. Disa herë presidenti Obama ka shprehur pakënaqësinë e tij lidhur me situatën ku ndodhet ekonomia amerikane, shumicën e rasteve personalisht dhe jo përmes zëdhënësit të tij. Disa herë presidenti ja ka atribuar përgjegjësinë për krizën ekonomike në kontinentin të vjetër, i cili sipas tij nuk ditë të menaxhonte situatën e vështirë financiare, duke e eksportuar atë përtej oqeanit.